Gjani Demika, pra, zemrat e mija, është ajo koka më e madhe aty, ai monstra, që në fakt realizimi profesional, efekte speciale, i ka bërë artisti këtu që unë ju lidha si fjongo kur hyri në studio. Jakopo Tomasini. Lui e profesionista, lui e stato profesionista. Tu jemi disa momente nga backstage i filmit. Shko, pavarësisht se duhet shumë, kur e shohin njerëz duhet si gjë e thjeshtë, e kupton, unë me Jakopun e di se çka kemi hequr gati 3 orë, 3 orë gjysmë që jena don për maskimin, jena ngritur që në orën para të mëngjesit dhe ka zgjatur rreth 3 orë, 3 orë gjysmë. 3 orë gjysmë vetëm për të realizuar. Ishte fytyra, domethënë ishte silikoni, ishte vështirësia, djersisje, ishte distanca, domethënë që duhet të shkonin në një mal rreth 1 orë gjysmë që nuk e di nga ishte gjithë lokacioni i Rgysi. Kjo foto që shihni këtu është dita e tretë. Në fakt sepse un jam maskuar 3 ditë rresht, të tre herë ndryshe. Jo ndryshe shumë, por që ka qenë vështirësi të me detaje të ndryshme. Ai silikoni që më vuri Jakobun në fytyrë, që më pasaj ditën e parë që solucion, ditën e dytë pasaj më futën benzin. Ke benzin. Ka qenë fort me benzin. Vetëm gjajs ke benzin ai. Po pa benzin. Bravo, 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 bravo.